Salla kushton 250-300 dollar për person. Ja pra pensionet dhe gosht e hajdutit të pashpirt. Miqtë mi, bashkëdhetar tan të pamposhtur, patriot të flakt, me protestën e tyre të sotme, bën thirrje çdo shqiptari kudo që jetë, ta pres me domate, ta pres me vezhë, ta pres me protest, kryehorin e kombit, kryehajdutin e kombit, tradhtarin e kombit Edi Rama, në çdo pam të tokës shqiptare, kudo që jetë, në Shqipëri, në Europë dhe kudo. Shqiptar në këmbë, është kushtrimi që vjen nga New Yorku. Miqtë mi, po në qofë se bashkëdhetar tanë guximtar e pritën si që meritonte kryehajdutin e kombit, po si duhet ta pres fieri,